Avokat, si e shikon sugjerimin e kryeministrit? Si thotë Reldari, një shmangje përgjegjësisë për ta hedhur fajin tek rrjetet sociale, tek Snapchat, tek TikTok, dhe cili duhet mbante përgjegjësi për atë që ndodhi në një shkollë nëntëvjeçare disa ditë më parë. Përshëndetje një herë të parë Ilirët. Shiko, kur ka mbajtur ndonjë përgjegjësi, le të themi politika dhe në përgjegjësi dhe Edi Rama në veçantë? Me asa ka sa kujtoj unë, asa dhe njëherë vetme. Kështu që unë nuk pres dhe më thënë nga kryeministri Rama, apo nga dhe nga ministrat e ti dhe më thënë që të thonë, shiko, se dhe ne kemi ca faje këtu, qofshim si politikan, qofshim si pushtetar, qofshim si prinder, sepse kjo është një gjaj dhe më thënë në kompleksitetin e vetë. Nuk mund të thosh dhe më të i vesh gishtin tani pse ka dalë iPhone-i, ka dalë interneti, ka dalë teknologjia dhe ne nuk duhet ta përqafojmë ata. Sigurisht, në një dozë të kontrolluar, themun, kur vjen puna tek moshat e mitura, sidomos ato moshat, le të themi, 13, 14 deri në 16 vjeç, po këtu është do të jetë dora e fortë e prindërimit, e familjes në radhë parë, dhe pastaj edhe pjesës edukuese, shkollës apo ambientit ku jeton. Fëmijët asaj moshe, sigurisht, i pjesën më të madhe të kohës, po ta parcializojmë sa të pak, e kalojnë në ambjentet e shkollës, do më dhe me shëqërinë e tyre. Atëherë, gjën e parë, do duhet të rregullojmë këtë aspekt. Ku që donë shëqëria shqiptare, ku që donë arsimi shqiptare, pikërisht aty, pikërisht e fakti, do më thënë që neve sot, mësuesit e kemi zhveshur edhe nga aji loj fanatizmi që unë e kujtoj në kohën time, jo shumë të largët, me goxha respekt. Ne nuk e kishim shumë të vështirë që t'i flisnim profesorit apo mësuesit aso kohë me një gjurë rrugaçërore që shef sot në ambjentet e shkollës. Pra, është një problem kompleks i gjithë shoqërisë në radhë parë dhe pasaj normalisht edhe i shkollës në radhë të dytë. Qeveria, cila do qoftë ajo, se nuk duhet bëjt dhe më thënë këtu opozitarin edhe për çdo gjë që del në këtë vend. Por qeveria ka peshën kryesore për shkak se ne i kemi dhënë asaj të drejt që të na arsimoj, të na këtë kujdeset për ne, të parandaloj krim, të na, le themi, mirë qeverisin në të gjitha aspektet dhe për këtë arsye janë ca njerëz atje, ministra, drejtorë, zëvendës ministra e ku diun çfarë, të cilët do duhet bëjnë punën e tyre, edukuar, të cilët do duhet bëjnë punën e tyre. Ky nuk është thjesht ai rasti domethënë që u nda nga jeta një fëmijë në moshën 14 vjeçare. Kemi folur ne edhe para një viti për atë ngjarjen e Gramsit, e mbani mend fort mirë domethënë. Atë ngjarjen e Gramsit ishte pothuajse identik, pothuaj. U fol një javë, 10 ditë dhe pastaj dhe nuk ndryshoi asgjë. Pakesisht.